Për të gjithë besimtarët musliman, nesër është një ditë e madhe, ditë e cila përkon me fillimin e muajt të madhërueshëm të Ramazanit. Ramazani është një kohë kur besimtarët së bashku me agjërimin që jep kuptimin esencial këtij muaji, rinovojnë devotshmërinë ndaj Zotit, rizgjojnë edhe një herë fuqishëm mëshirën, dashurinë dhe përkrahjen ndaj njerëzve. Ramazani është një kohë e bekuar, ku besimtarët reflektojnë dhe një herë mbi mendimet dhe sjelljet e tyre, duke e kthyer dëgjimin më shumë se kur tek zëri i ndërgjegjes dhe melodia e zemrës. Sipas fesë islamike, çdo besimtar musliman është i detyruar të agjërojë për 30 ditë me radhë, në shenjë solidariteti me të varfrit, si dhe të ndajë ushqimin gjatë këtij muaji me nevojtarët. Pas 30 ditëve agjërim, muslimanët festojnë Bajramin e Madh. Fillimi i muajit të Ramazanit përcaktohet sipas kalendarit hënor.